să kontianën dhe degën e Partisë Lirisë Ndurrës për aktivitetet, për denoncimet që kanë bërë kohët e fundit, pres nga gjithë degët e tjera për të qenë shumë herë më aktiv për denoncuar korrupsionin në bashkinë e tyre, për të denoncuar keq menaxhimin e taksave të qytetarëve e shumë fenomene të tjera negative të cilat i shohim çdo ditë dhe ndaj cilat duhet reaguar fuqishëm çdo ditë. Rilindja nuk lodhet së vjedhuri, pse do lodhemi ne së denoncuari rilindjen? Ata nuk njohin pushim përse dhe kohën vjedhjes. Mile vjedhjet më të mëdha i kanë bërë kohën e pushimit, aferën e Durrësit e shumë tjera, se kjo se inqineratorët aty i kanë çdo ditë, nuk ka stin për inqineratorët. Kështu që ju lutem shumë, shtoni, përshkallëzoni nivelin e reagimit në çdo bashki, kudo ku jetoni. Bëjni sa më publike për qytetarët faktet, të vërtetat, dhe zgjoni ndjenjën e reagimit qytetar kudo. Pritmëria është dhe indiferenca alati më i madh i kësaj të keqe që ka plakosur në vendin ton dhe në shoqërinë ton. Dhe kjo është një keqe apo është një koler, si thoshte Bertolt Brecht, që do ta fshim vetë, do ta pastrojmë vetë, se nuk ka kush na e pastron e kush na e fshin e këto. Faleminderit.